nuk mundet që përgjegjësia politike të transferohet ekspertëve, qofshin ekspertët më brillant dhe mbase edhe më të palindur akoma sot tek kësaj ditë. Për një arsye të thjeshtë, eksperti nuk votohet. Eksperti nuk ka përgjegjësi nesër në rast se dështon reforma dhe eksperti nuk ka përgjegjësi nesër për një ndryshim kushtetues, i cili mund të mos rezultojë produktiv për të ruajtur ose për progresin e vendit. Eksperti është i ftohtë. Ndërkohë që politika ka raportin me qytetarin. Ne mund ta shtyjmë edhe 25 vjet të tjera me këtë historinë tonë të mos marrit vesh me njëri tjetrin. Por në këtë fazë ku kemi mbritur, mbas një periudhe gjatë kur drejtësia shqiptare po vuan agoninë e një gjendje në të cilën është kontributore vet dhe është kontributore politika. Është e pamundur të mos e mbyllim këtë kapitull. Do të zvarritemi jo vetëm në rrugën tonë drejt Europës. Dhe kjo nuk është pak, sepse në rast se nuk ndjehet me zemër se cila është ardhmja e shqiptarëve, atëherë kemi humbur gjithë. Por jo vetëm që do të zvarritemi gjithkohon, por do të humbasim vëmendjen. Nuk ka vëmendje për zgjerimin sot. Unë e kam artikuluar para një viti, mund të mos jetë një mendim i përkrahur politikisht nga të gjithë, vazhdoj ta them me bindje të plot. Data e hapjes së negociatave nuk mund të jetë një garë pa kohë për Shqipërinë. Nuk jam fare e shqetësuar se kur ndodh data e hapjes negociatave nën qeverinë e Edi Ramës apo nesër nën qeverinë e Partisë Demokratike. Por hapja e negociatave do të thotë monitorim më i rrep për standardet e demokracisë në vend. Kaq. Këtu dhe këtë duhet ta kuptojmë gjithë. Nuk ka punë për xhelozi.